Në atë ditë me zjarrin e xhehenemit dhe njeriu përkujton, çfarë përkujton? Kurani përkujton pse e kam bërë këtë gjinaf. Përkujton pse si isha më i devotshëm. Përkujton pse si shtova veprat e mira. Përkujton pse si isha në rrugën e drejtë dhe të pastër islame. Përkujton me detaje gjinafet dhe kënaqet shumë për veprat e mira që i ka bë. Wa anna lahu dhikra, thot Zoti i gjithësisë, çai vleti atij në atë ditë që përkujton, nëse punët e mira si ka bën këtë dynja.